Ja, ku jemi rikthyer sërish në studio dhe tani ngohati për të zhvilluar edhe bisedën e dytë, shkurtimisht në fillim të emisionit e paralajmërova që do të kemi një bisedë ku do të bëjmë një përmbledhje të organizimeve tash e 10 vite të Cycle Kosovo for Children dhe për të na treguar më shumë edhe për organizimin që do të jetë gjatë këtij viti, por edhe për atë se si po shënohet ky përvjetor jubilar. Me mua në studio bashkë organizatori Agim Biloalli, përshëndetje Agim, faleminderit shumë që jeni me ne. Dhe gjithashtu Hana Kurti nga Action for Mothers and Children, faleminderit Hana, mirë se erdha. Që të dyja, pra, edhe organizata të cilën përfaqëson Hana sot, edhe Cycle Kosova tashmë 10 vite jeni bashkë duke bërë një punë të mirë, që në qoftë se tash me qenë se jemi në përvjetorin jubilar, besoj se gjithëve ju ka shkumanja pak se si ka qenë fillimi. A mund të kujtojmë pak atë organizimin fillestar për para se të arrim këto ku jemi sot në 10 vjetorë? Po, është vërtet, tash është ky vit, do të thonë 2024, ta është viti jubilari Cycle Kosovo for Children. Ka filluar në 2014 nga një grup ciklistëve ndërkombëtar, të cilët kanë qenë 6 vjet ose 7, kanë qenë ndërkombëtar që kanë punuar në organizatën ndërkombëtare në Kosovë. E kështu ata entuziastë të ciklizmit dhe pse jo për me qiklu për një kaus të mirë, me eksplorua dhe Kosovën edhe për me qiklu për një kaus të mirë, dhe kanë vendosë me për në bashkëpunim me Action for Mothers and Children, kanë vendosë që tullat të dëmëthën që i grumbullojnë, të i dhurojnë për spitale dhe për nëna dhe thëmine nevojë. Pra në 2014 dëmëthën kanë fillu, edhe tash edhe dë vite është shëndru si tradit dëmëthën kjo event, kjo kaus. Pra, prej atëherë, është parë se i diçka e bukur për të organizu, shto këto edhe dëshiren e madhe që kemi edhe ne sot për një numër të konsiderueshëm të njerëzve që e preferojnë ciklizmin. Fix, duke qenë se organizata jonë miret me përmirësimin e shëndetit, angazhohet në përmirësimin e shëndetit të nënave dhe fëmijëve në Republikën e Kosovës, Cycle Kosovo for Children, duke e parë këtë punën tonë dhe angazhimin tonë profesional në këtë aspekt, ata vendosin që të bashkëpunojnë me neve si partner dhe kështu që nga fillimi u ndonë shumë të kënaqur dyja palët dhe kjo vazhdoj si një tradici që cekje edhe Agime, kështu që për këtë vit vesh se po shënon 10 vjetorin, bashkë me organizatën edhe tonë të aksionin për nëna dhe fmi që e ka shënu vetë se në qërshor themelimin e saj dhe djetorin e themelimit të organizatës. Duk i bashku forësat, normal që ne mund të arrim edhe punë më të mirë dhe për kushtim më të madh për të arritur qëllimin dhe misionin e përbashkët. Në këtë rast, gjdo vetë, Cycle Kosovo for Children, dëshira e tyre ka qenë që ata të vendosin se ku do t'i dhurojnë, në cilin spital pediatrik mjetët që do mbledhen nga sponsorizimet. Këtë vit vendosëm që normal duke i par pasysh spitalet që i kemi mbulu viteve të kaluara, të cilat janë të shumëta, i ardhë rada komunës e Istogut, dhe këtë vit mjetët të cilat do në mbledhen nga sponsorizimet e kësaj ngjarje, shkojnë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, por në reportin e pediatrisë aty ku trajtohen fëmijët me problemet shëndetësore. Të janë njësa prej fotografive të cilat kanë dodhur në organizimet të ndryshme ndër vite. Edhe shumë që nga një numër ndoshta më i vogël ka shku duke u rritë numri. Besoj se pëllëcohet apo jo si organizim. Po, është vërtet në vitin 2014 kanë qenë, si që si ka dhe maherët, kanë qenë vetëm 7 ciklist. Ka marë pjesë unë vetëm ditën e tretë, me një shmëni shokë që kemi qenë, dhe më thëmë të Kosovës. Të gjithë kanë qenë ndërkombëtar, ku pas vitit 2014 është rritë interesimi i ciklistëve, është rritë entuziastat, dhe më thonë, këna pasë edhe pej diasporës, kemi edhe që vinë enkas vetëm për këtë event prej shteteve tjera, Gjermanisë, prej Anglisë, prej Zvicrës. Vitin e kalumë kemi pasë dikun rrëth 13 ose 14 ciklistë nga Zvicra, diasporës, disot gostivarit të Kosovës. Dhe më thonë, kanë qenë jënardë enkas vetëm për këtë event, për këtë, po, pak entuziasmi, edhe e me eksploru Kosovën, pak edhe kauza, dhe më thonë, kërë përbashkohen të,
Edhe po bëhet një event shumë madhështor dhe shumë i mirë për gjithë. Çfarë janë kriteret për më u bë pjesë? Tash vitin e kaluar kemi qenë dikon rreth 45 deri në 50 ciklistë, domethënë jena arritë si numër, kështu. Po ta mendosh nga 6 edhe tash po. Tash në këtë vit kemi vendosur prej 6 qershor deri me 9 qershor, domethënë ka për 4 ditë do të mbahet ky event, ku e përshkojmë të gjitha rrugët e Kosovës. Kryesisht shkojmë nëpër rrugë rurale, jo nëpër rrugë kryesore. Edhe domethënë ditën e 4, ditën e parë shkojmë në stok, siç e ke dhe hona se kemi vendosur me ndihmë qendrën e mjekësisë familjare në stok. Edhe tam pe istokët shkojmë Gjakov, kështu që në përfshatra, gjithë edhe Kosovën e eksplorojmë kogja shumë edhe është një vend shumë i bukur, shumë i mirë edhe ndërkomtar që vinë këtu, edhe diaspora që vinë, do më thonë njësin si me goj hapër, se shumë ju pëlqen edhe bukurit e Kosovës. Në këto 10 vite, Hana përmendi që jeni mundu që këtë kontributin, që sa do që bëhe, sa do modes me qenë, me e shpëndoa aty ku nështë ashtë shenit si më të nevojshme, duke e pas në fokus gjithë Kosovan. Pse i stogu këtë vetë? Qëka ju tërhu që vëmendjen përveç asaj se nështë nuk keni pas më herët i stogun? Po, si që cik adhe më herët, ne jemi mundu që ti mbulojmë të gjitha komunat të Kosovës. Viteve të kalume kemi mbulu Pejën, Gjakovën, Prizrenin, Ferizaj dhe komunat të tjera, Prishtinën. Po, gjitha qytetet, vetëm 3 vitet e para kanë qenë Prishtinës? Po, Prishtinën dhe po thuaj se të gjitha komunat tjera të mdha kanë qenë të mbulu me gjatë edicioneve të kalume. Kështu i ardhradha i stogut dhe normal ne diskutuam me menajmentin e komunës për kocë dhe në fakt të qendrës e mjekësisë familjare ku edhe i kërkuam listën nëse ka nevoj për ndonje pajisje mjekësore që mundet mjë u dasht reparti tyre dhe kjo pra pastaj erdhe si nevoje dhe prej tyre që kanë disa kërkesa dhe kanë disa mungesa në klinikën e tyre. Dhe i erdhërodha dhe vendosëm bashkarërës që me suportu po, nëse nuk ishim pas nevoj, normal që ishë vendosë një komun tjetër që ndoshta kishë pas më shumë nevoj për ta suportu, për ta mbështetë me pajisin mjekësore. Në këto 10 vite, cilat kanë qenë nevojat le them si përbash këta që i keni hasë në qendrat e mjekësisë familjare në vendin ndryshme? Po, pasi që jemi duke diskutu specifikisht për Cycle Kosovo for Children, e cila është e destinume për t'i ndimu fëmijët, reportin pediatri kryesisht, por edhe në të neonatologjisë, po mund të them që viteve të fundit, sa e mbajnë mendun, nevojat kanë qenë të ndryshme duke filluar nga ultrazo për të cilat i nevojitën për ti kry funksionin e tyre për kontrolat e fëmijëve, aparatura për dëgjem, faktikisht jo për dëgjem, por si për kontrol të dëgjimit, dhe më thënë, dhe pajisit të tjera të cilat do shtasun fakt nuk e di funksionin e tyre të nebulizator, sa e mbajnë mend, dhe javlejnë cekat edhe në Mitrovicë, kemi që kemi dërgu në kësi dështrejtër që janë me bocat oksigenit, ata i këshin qenë shumë nevoj. Po, se agimi është prej fillimit të mbojnë mendë dhe sakt. Edhe mjetët të dërzojnë, po ta shkit terminologjin mjekësore, po... A dëshë, jo, pa tjetër. Si do që tjetë, nuk është një shumë solide që grumbullojmë na. Po si bëhet grumbullimi i mjetëve? Ka qenë gjdo vit, ka qenë i sukseshëm, se cili vit ka qenë maj sukseshëm se tjetëri. Shtu që kemi arrit fal, shfrydzoj rastën e të falenderoj të gjithë sponsorët të cilët nga kanë dimu tash edhe 10 vite, ku pa ta nuk ishë mujt me këtë kauz. A dyshem për kraja është gjithë shkanët të tila organizime, është pa ispëtushme? Po, kanë qenë, do më thonë, në bashkë me, se vitin 2014 ka qenë Mark Dixon nga Anglia dhe Thomas Flanagan që ka qenë nga Irlanda, ata kanë qenë organizator vitin e parë. Edhe
kemi shku me më këtë marrë dikson, më zgabofshan 2018, nëse 17, kemi shku në spital edhe në ashtë mjeku, drejtori në tha, nuk e dini, tha, ju nuk e keni idejnë sa fëmin, dhe më thonë, e keni pështu me këto pajisje që i keni... Mm. Edhe kjo është diska shumë motivu, po se po besaj për me e vazhdu. Po është një ndjenjë shumë e veçantë, kështu me thonë që njëkosisht edhe ju ndihmojmë fëmijëve, po njëkosisht edhe ja bojmë një marketing nështë e Kosovës, pa pak, dushem, për po. Turizm. Shumë e vërtet. Që, po, kemi arritë, dikon rrëth 100, më zgabofsha 130.000, 40.000 për këto 10 vite. Po. Është një shumë solide, kështu nuk është në farë, diku me... Po, është edhe si modeste, adhaqë. Po, është shëndru si në traditë, kësha me thonë, kështu që tash... Kretë për fond, më nësare për gjithë ata... Se cilin vetë, më nëzë spresëm, bilëm pysin, kur ka më mojtë, kur ka më bo, kur ka më... Abdin se, për në me... Knaqen, këtu shumë kalojnë, shumë mirë, dhe me thonë, jemi na një grup vinë. Që e shioni shumë. Po, shiojmë shumë. Jemi në minutën e fundit, po për gjithë ata që janë duke na po, si munden me kontribu në këtë kauz, në qofë se jo fizikisht, a ka në një formë tjetër, në qofë se nuk kanë mundësi më arë ndërshtam për po, me qikju, po doan të bëjmë pjesë e kauzës. Section for Mother and Children, edhe është globalgiving.org, të cilët mund kush edhe nga diaspora i thras publikisht nëse veç kanë mundësi sa do pak edhe vullnet të ndihmojnë kësaj kauze, atëherë lirësh mund në globalgiving.org, mundën online me dhuru, sot kanë mundësi, 20, 30, 40 euro, abdin sa, po mene si pas mundësive, edhe që kanë mundësi, se jo, e thrash edhe diasporën e istogët këtë rast. Po, pra, me që se është istogë. Ata, na, unë e kam qenë vetë në qendrën mjekësisë familjarën e istogë, edhe e kom vizitu më bashkë me stafin e AMC-s. Ishtë gjendje, të kisha me thonë ju e mirë. Ka nevojë, për kujdesin. Ka nevojë, ko gja shumë. Mirë, ne sigurisht do të jemi në kontakt edhe në qershor kur të afrohet organizimi. Edhe ju falenderoj shumë për sot që ishit pjesë e misionit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues.